nuk ishte planifikuar për dje pjesa e dytë. Ne kemi bërë raportin investigativ për shumë ditë pune. Ne na u deshën 3-4 muaj për pjesën e parë. Në të vërtetë pjesa e dytë do të jepet në vijim, por na duhet pak kohë dhe nuk kemi pasur asnjë presion. Ka presione normalisht, por transmetimi do të vazhdojë. Çdo tentativë për të krijuar probleme nuk na ndal. Pjesa e dytë do të jepet gjatë këtij sezoni. Kryeministri Rama është treguar i gatshëm të jap një intervistë, të cilin e falenderoj për gatishmërinë e tij. Tha ai, më tej gazetari italian u pyet se cili reagim ka qenë më i çuditshëm si gazetar profesionist. Ai u shpreh se pakti i refugjatëve ngjall shumë mister në vetvete, teksa ngriti dyshime se ka hyrë në lojë mafia. Historitë e çuditshme kanë qenë dy. Një, pakti për emigrantët, sjell për Italinë një dëm ekonomik të çmendur, flasim për 1 miliard euro, i cili nuk na ndihmon për zgjidhjen e problemit. 1 miliard euro do mbulojnë vetëm 2% e emigrantëve, dhe është një ndryshim i çuditshëm sepse Shqipëria u treguaj gatshme të zgjidhte problemin e Italisë. Pse Shqipëria tregohet e gatshme për këtë situatë? Jo shumë të vërtet, dhe konteksti shqiptar është shumë bipolar, shumë delikat dhe me një ekuilibër shumë të veçantë. Dhe Italia është një vend ku mafia ndikon në politikë dhe ka qenë shumë i dukshëm. Mafia italiane ka pasur shumë pushtet, ka pasur sekretar, zëvendës ministra që janë para drejtësisë të lidhur me mafian, kështu që kjo situatë e Shqipërisë është qetësuese dhe më keq krahasuar me Italinë. E duke qenë se është ky raport, me siguri ka diçka që duhet të tregojmë vëmendje, tha ai. Dokumentari i Rai 3 shkaktoi tërmet tek qeveria shqiptare. Italianët akuzonin Agacin për lidhje me krimin, teksa cilësoi si njeriu i gjithë të zezave. Kjo mërziti kryeministrin, i cili nuk ndali akuzat, madje shkoi deri aty, sa të merrte në telefon kreun e Rai. Të dielën doli dhe Meloni në mbështetje të tij. Si duket, gazetarët e emisionit janë të rrequr, por nga reagimi i Giorgio Motola kuptohet se ata kanë nisur investigim të ri dhe po mbledhin fakte.